ki de... E merë një veshtetën. Dhe nga najtë një. Jo, jo në qatë e të marë pjesështën për nëja. Ok. Ari kush del pa përru në kogja ose? Azemi e ki një 100%. Ka me dollë edhe qifti ri, këta dy djemët, kogja ose. Se di jem, së pa kam ku me menu, e së pa ka shumë. Ani, unë e po të ku me shta thash. E kam në menim vogën, e? Unë e menoj Azemin. Edhe kogja ose këta dy trit. E për këta dy trit? Jo, këta dy trit, jo. Jo, unë e menoj qifti vjetër. Po, edhe unë e menoj Adri Meli, jo. Unë e menoj se qifti ri. E këshirë me, rrë. Ka qasë dhe ga një, ja? Jo, bega. Për 3-2 nëminimet fort, a i... E, pëse veç 5 dita nëminimet, 6 dita? A, një shkete më dhe? Ane, najsë është... Ja, më, për 3 dita... 5 dita, pëse 6 dita? Qëpar 3 dita? 2 dita e... 2 dita e gjys për bjen? U dhe, në fakt po. 2 dita e gjys për bjen, 2 nëminime, dhe... Se tajten e kive që... Ti mos e llogaret, mos e llogaret, që dol me strozaj ose nominimi kon shumë i fort. Kështu Shqipëron ti Blero Kaderi. Si vat. Tani do bosh për asysh unë mas mas ku mbiet u me Juve nominem unë s'ma marr më nëse. Me stroz, e thaj që ojë të çon kishin me Blero, po ti ajë në mand breçi. Po, ha, po. Po, kanë më interesanta ku ka thënë. Po, më që pshton E, ajo punë logike, o qita e vecahini. Ta shtë unë e po me djek dikon... A e din qka o konë ma interesanta ku ka të dojnë, a? Si ta treqe... A të që e dojnë? Si ta treqe dina që janë aminem. Santi, Gerando dhe Linda, 100% si pas menimit tani. Dhe Linda... Linda ose Azemi? Po, ta shtë nuk pedina sakta. Po, ta përsta që pedina. Si të është Azemi, po, si të është Azemi, Linda ose Azemi, qështë Linda ose Azemi? A se pas ka nëminua Zemi në Olbja? A, pas në Haru. Shkina me pa levës dhe lukët dhe me pelsit, o, lave malë, po t'ja së në kalzove, së da. Pse e bolë mirë, që shtë mos me di. O, të qoj, në të ka... Në zërvet, as në malë. Dalu? Ha? Kuminojt, vë qëtë osin pa këmi. A, babo, jarë qirë, ja. O, që këmi kader ka me zvat, se në vje. Ka me zbatë. Pse a i shkurt për duke të më dhramë? Po me talë dytë prejmë të. Adhe na për Netflix a i e qesi një... Qyshë logaritë për me shku 5 ose 6 finale dalin dytë. Dhe kësine, qyshë në të parë në filmë, në për seriale. Në për seriale ti qesin 10 cu, po kësine. Tani del sukses shumë i qesin edhe tjera. Kështu edhe këto peshari di qyshë, vazhdojnë. Se i sukses shumë kështë. Që po vijmë i palu besë që të ishë. Normal, besët ka marrë të ishë atë mija, kështu që... A dalë për porë? Jo. Masë Allah e kështë atë lepë, jamon e zamë. Ha? Nipi. O, shkër ka parë. O, kërë ka hokë guja. Aha, fa e mija. A i kështë të mënë kamerën, kështu. A jo gojë vogël. E, a më shkër e ke putë vejvalë, Allah i ndesh. Po që është rike? Qështë rike? Mija dëndishka? Jo, ama për me, jam i kam eksperiencë me thmit burë, jam ma i modhi 20.000 që avinë. Ali, në mas meje, dhe më gjallarve, ma i modhi, të më dhënë, i kom përjetu gjithë herë, beba, thmija, dhe gjithë më bacilë më bardë, është për mu është të qethët, më të qethët trupi. Shumë kam dashni për thmit. Ja shumë mirë, edhe motra mirë, edhe motra mirë ishen, apo? Mirë, mirë, plejt ishen mirë, që qërë, pësë mu isha me folë shqipë, i jam pësu me folë tërqesht, ade? E më motra së folë të ke se mojë, e? Aja të pëtë, aja të kërë i gjegë. Me motra në apaj që tërqesht, ade? Po, dhe, jam e më pësu se mojë, ade, në që të bënë me folë, onë të shumë. Ka me aforta kërë e ka këti kamera, ka kjo. Po, na e ka të rëgun neve, kamera, lume, që atë... A po, unë e të këshu kështon? Po, së gjuna, së gjuna ndrytore, edhe anë e po du, edhe anë e po du. Po, si atë fmi të prit për vore, në ra. Si atë këto që ke ta një voke. E ku më piktujtë më ka qita? Po, bishtu, bishtu. Mu po ke ftyra. Po, të këshu, të krejtu shesha. Po, të një na folë shumë, diçka t'i u ktheve ta na. Po, pse me më po e shumë... Në unë vira, lume, shiko, shiko, po, kore ktheve t'i koken, ndryshoj të këta. Shkaj besi. Na ka knashe, vëllaj. Me besi në një knashe. Edhe që s'ka dash vetë më aktivizoj. Këmë thonë zdi se harë aktivizoj në debate, aktivizoj. Ka pas... Kapacitet besi, po s'dash të zdekje. Nuk deke, ej, nuk deke njëri. Dhe me thonë, edhe dje e këmë bo nervës, sot me në gjesë besin e këmë bo nervës, edhe s'ma këtaj. Ja. Qëtë në tavullin, po. Po, qëtë edhe s'ma këtaj.
Edhe tha, se doshta. Sot tha, zumja kthy tha, s'u ma boni tha, sot s'ja kthej, se po kam marrë kohë jam. Po de, se po desha me zumja kthy veç për lojë tha se s'jam një i tillë. Edhe ma boni tha, nuk nina mirë tha, nuk nina. Po sa në nguca, në nguca, me të kasë, veç me dhejtë lo njërën, se kështu më nëjshë me aktivizu i theshe. Unë e shmi pa ta bo një hajë, edhe, po, jo së përdirë. Unë e shmi shti me foja, përshë, o, që le gojën, që më pi gjumet? Unë e që të sëtë me që i vetë që fërshë me ganinë edhe me kanë shqipën, kush ke këti, kush në konë tavolinë qëtë, edhe besë të alëshova një lafë, alëshova kështë të tronë pak. Për me aktivizu pak. Edhe e kom vetë zdisa, edhe qëta është e kërkem pyjtje që me shishe, që lushë mrena, që ke dorka në mëni, me kom vetë të mangë qëto gjushën, qëto... Qëto ato që këni lujtë ty me. Po, me di. Edhe e vetë ato shë, a ki da du mu aktivizu, që e me të pasje për loj, për vetë ma spore, për me nejtë të tanë edhe për loj tonë. Du të mu aktivizu, se vjen moment, e, ta jo, së ndrejku, së aktivizu. Këtë pjesën e lojës tonë që e bojnë, se na këtë lojën, Po, si djali mirë, si buri mirë, mund pa përqy shumë, edhe onë s'ku mujtë me lu, me ta, me manipulu djalin, kërë s'ku mujtë, a s'ku mdash, së s'ku ka shumë menja, se ku mujtë atina me bu mas shpine, a vëden, me shti intriga, me bo, dhe shka, po kërë, as, edhe si ku më përzi, e ku mënu me aktivizu, po si ku më përzi, edhe ku ka debatu, dikush me besin, ose dhe me santë, si më dalë krakë, dhe t'lujnë vetë, ku më thonë fillim, As mu s'kam nevoj më mbrojt, as jo, as ju vësim. Shumë ama e ka, ajde, u konë shumë ljetane, kjo u konë automatikesht, diqysh, ki po shumë qëndrem, diqysh, ose shumë, ki ekspresu shumë furë si litar këtu, edhe u vreke edhe, unë i thasht edhe Albit, në ndonë tërpimit, kër i në konë të tretë me pranga, e vreshe që kur folke besi, gjithëherë kur folke të shërke tyje, që po folë, ajde, të ty u popa ka shumë që... Jo, mu ma ka, që e besi, ma ka botë Të për muje elitarë, të amanë, që gjithë me kompër altë të shohë. A vëdhenë edhe të kemë me mu, unë me ty, mu marë, po unë nuk e di që është mujna me... ...mundoha, përten se unë e jam pak shtu arrogant. Mi lëshe fjallë, ta i matë ke fjallë, për bëjë, se ka menu fjallë për e se me lëshu, unë se menoj shumë, mi lëshë tamë, shtu tak, tak, tak. Shka, mjam, mjam, mjam. Shka, për të vëzime ti, mjam, mjam, mjam. Po besi të sjallë, së në kulturë, unë, edhe E ka posa, e kumë lutë, në gjithë e perikin kur e në lidhë. Në gjithë e perikin hen mes. Që të që më thove sëtë? Gjithë po që ata që ta, që kumë lutë kur në lidhën. Në gjithë e perikin hen mes, ti e femna jonë, shvalirë ka jonë. Aje lujke rolin e femnës, shumë mirë. Pasha në zotin t'ja kishë njësë qashtu... Shto, kur së shdojnë, kur së shdojnë, kur së shdojnë, po zdoj kjo. Po në gjithë e... Pasha zotin e, atë në qa kishë ditë me botit, qa kishë ditë me botit. Nuk ka rrë nështë ka dash me dalë dhe vetë, dhe ka dash me nejtë. Unë e me nejtë që edhe që... A i ka posë qef me nejtë, të dishë, ka posë qef me nejtë. Për fëmi isholla i bua të realitash. Isholla, jo. Zona për të isholla një nga sa ma shpe që ashtë të diqka për besi. Kur dalë në me besi, ka me posë në shështin shumë mirë. Se... Mëse banë prapt, që shi e ti? Ha? Në për neja, mëse banë prapt. Ja, ta është më harë, ta është njëre, se më shak, që së dalë, ta është e lënë, ngruja me dalë. Sa mirë, këna që ta është më të shkutratë. Mërana, në pja bëjgatë të teshë, është që që. Po. Po, mërë.